nga ankesat më të shpeshta për Shqipërinë është se ajo vuan prej korrupsionit. Sa e vërtet është kjo dhe si gjende zgjidhja? Politologu Afrim Kresniqi i jep këtë pikpamje. Sot ne kemi pare lehtë për të verifikuar nëse individi paguan faturat e ujit, faturat e dritave, tarifat e shkollimit, tarifat e pastrimit, taksat e bashkisë, por ne nuk kemi akses dhe mundësi për të marrë burimet e informimit partive politike, burimet e informim fushata elektorale, burimet e gjithë tendrave në miliarda që shpërndahen për klientët e qeverisë. Dhe pa u prishur ky raport, pa kaluar sistem transparencë dhe kjo pjesë e dytë që qytetari, media, shoqëria civile të ketë akses, ne nuk kemi ndryshuar asgjë. Nuk janë qytetarët shqiptarë që kanë korruptuar sistemin. Është sistemi që ka ofruar korrupsionin si alternativë të vetme, ka ofruar konceptin e asaj që quhet tepsisë dhe ndarjes pushtetit në parcela, dhe që i mban pen qytetarin sepse njërë në 4 vjetë i grabit dhe votën e ti dhe vullnetin e vetëm për të ndryshuar gjërat në këtë vend. Korrupsioni shqiptar nuk është një fenomen i izoluar dhe vetëm i Shqipërisë. Çfarë është korrupsioni shtetëror si definicion? Korrupsioni shtetëror është abuzimi material me pushtetin. Si bëhet ky abuzim dhe pse quhet korrupsion? Korrupsion, abuzimi me pushtetin në funksion paras, bëhet në treg. Çdo të thotë që bëhet në treg, do të thotë që qeverit e korruptuara kanë klientel në vetë. Çdo të thotë klientel e qeverive në treg, ose e qeveritarve në treg, do të thotë që ato kompani që janë klientet të qeveris, ato dominojnë tregun. Dhe çfarë bëhet mbasi këto dominojnë tregun, ndajnë paran. Sotri, do të keni parasysh një gjë. Kapitalizëm do të thotë qarkullim parash në përmjet vënjën e eficiencës të pranës. Këto janë kompanit mba, të cilat kanë blokuar, kanë kapur gjithë tregun shqiptar. Si e i kanë dimuar qeveria këtë kapin tregun shqiptar? Në përmjet të abuzimit, cili është abuzimit tenderat, ose mënyrat licensat, duhet kemi parasysh një gjë. Shteti është arbitër në treg. Nuk është grabit si tregut. Se shteti ka forcën. Me anë të forcës mund të grabisit tregun. Si e grabit tregun, nuk vete me armë të grabisit tregun, krijon kompanitë veta që ka klientel, i jep licensa, i jep burime të caktuara minerare, ju jep toka, ju jep leje ndërtimi, të gjitha këto që duhet të bëshin në mënyrë ligjore dhe me konkurencë në treg të gjithë individve që marrin pjesë në këtë treg të lirë, kjo bëhet me klientelën shtetërore. Dhe klientela shtetërore është sot dominantja kryesore e tregut. Po paran që merë, ku e qënë? Natyrisht, ajo para është pronë private e tyre. Kompanit paguajnë shtetin. Dijoni të themi gjë. Këtu ka ministra që kanë paguar, ati që e ka emruar, edhe 600.000 euro në muaj. Janë fakte, keni për të dëgjuar. Edhe 1 milion euro në muaj. Pse? Se me ministrinë e tij kanë drejtuar kompanitë. Cilat janë këto kompani? Këta janë klientele e qeverisë. Kjo është gjendja sot në Shqipëri. Ky është kapitalizmi i kontrolluar për ta mjel lopën. Cilën lopë tregun shqiptar. Dhe kjo ka asfiksuar konkurencën në treg. Dhe daljen nga kjo gjendje.